foi? Em que consiste? E da shurabia ime, e da shurabia ime li eserl. Ajo që kur kam zbuluar teorinë e relativitetit, shumë pak njerës më kuptuan. Ato në të shoj që edhe kjo që kam zbuluar tani për njerësimin, do pritet me parajykime, me keq kuptime, prandaj do të lutesha shumë. Mos e ekspozo këtë letër. Po para që kosa tjetë e nevojshme për vite, po mbasa dhe për dekada, gjeri sa shoqëriet këtë bërë aqë progres, sa të rrita paranoj këtë që unë do të shpalos më poshtë. Ekziston një forcë, po ka që fuqishme, sa gjerë më sot shkenca, s'ka rritur t'i api do t'as një loj shpigimi, po kjo forcë në pushton edhe në zotëron këtë gjithve. Kjo forcë fshiet pas çdo fenomeni në univers, dhe kjo forcë është dashuria. Dashuria është drita, që i ndryshon ata që i japin, po i ndryshon dhe ata që i marrin. Po dashuria është gravitet, sepse i bashkon njerësit në rrëmjet tyre. Dashuria është pushtet, atëheret kur përforcon më të mirën tonë dhe i largon njerësit në rruga verbër e karrierës. Po dashuria është palos, dashuria zbulon, po për dashurin e jetojmë, për dashurin e edhe vdesim, pra dashuria është Zoti, Zoti lartë, është dashuria. Është pikrish kjo forës, të cilët shkencëtarët e anashkaluan, ndoshta nga që kishin frikë nga dashuria, sepse derë më sot është e vetëmja energji që nuk kanë arritur ta manipulojnë. Po tashmë që shoqëria, po njerëzia, kanë abuzuar me shfrytëzim pa kriterë të forcave të natyrës, të cilat dukshëm ne janë kthyer kundër. Është e domosdoshme që ne të tonizojmë një tjetër lloj energjie, e në qoftë se duam ekzistencën e specieve, në qoftë se duam të gjejmë kuptimin e jetës, në qoftë se duam të shpëtojmë planetin, po dhe çdo specie, çdo gjallëshje që jeton në të, më besoni. Dashuria është e vetëmja përgjigje. Nëse nuk jemi akoma në gjendje të shpikim një bombë me dashuri, që të shkatërrojë urrëtitjen, shkatërrojë smirën, korrupsionin, të shkatërrojë egocentrizmin, të cilat po e gryen planetin tonë. Por të gjithë së cili nga ne, ekziston një generator, mbasi i vogël, po shumë i fuqishëm dashurie. Energia cili prej vetëm që të çlirohet, e ku ne kemi mësuar që ta japim, po edhe ta marrim këtë energji universale, atëherët mund deklaroj me gojën plot që dashuria ekziston mbi gjithçka, edhe se me dashuri, po ne mund të kapërcejmë të gjitha konfliktet, kontradiktet, mos kuptimet tona, se dashuria është edhe vetë qëllimi i jetës. E dashur e bie i me lesërët. Ndjejmë vërtet ke që kam qeni pa aftë, që në gjithë këtë periull të gjatë, nuk të kam shprehur atë që të ndjejmë në semër, në këtë semër cilë e gjithë jetën ka rrahur për ty. Jo, e di, basa është e përvonë që unë të kërkoj ndjejës, po me që koha është relative. Po të themë se, të duhë shumë. Edhe falë kësaj dëshurie që unë kam për ty, e kam gjetur edhe këte përgjigje universale. Babajt, Albert Einstein.